Jemi rikthyer në studio, do flasim për sport. Dhe kam studio një nga personat, i cili ka parashikuar sakt deri në këtë moment, tani mbetet për të parë parashikimin e finales. Ervin Nikolla, drejtori i sportit në Tring. Ervin, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirë se vini. Thashë je nga të paktën që ke parashikuar sakt finale. Të themi kohë më parë, sepse ka pasur parashikime ditë e fundit, por ke parashikuar që trembesh a Belgjikës, por Italia e kaloi. Si duk ndeshja dje, nisim nga ndeshja dieshme. Tipike gjysmë finale. Tipike gjysmë finale edhe për mënyrën se si vinin dy skuadra dhe kush ishin dy skuadrat. Anglia kishte presion të jashtëzakonshëm dje. Presioni anglisë u rrit ndeshje pas ndeshje, sepse nëse e quajtën favorite në fazën e grupeve, do shkonte larg ndeshjet në shtëpi të gjitha të tjerat, dje duhet fitonte Anglia. Dhe tek futbollistët, sado eksperiencë që të kenë, presioni ndihet dhe ajo kuputja e gjujmëve shtohet me kalimin e minutave. Danezët, ashtu si shpata thënë dhe për Ukrajinën, e kishin fituar Europianin e tyre, pavarësisht se shumë mund të mendonin që Danezët mund të kishin ambicje dhe për më lartë. Gjithë Europa e mban më dhe gjithë bota e mban më, se si e ka fituar titullin kampion e Europës Danimarka. 92-shin. Shtu që nuk është se kanë dalë nga konteksti vetë, në mënyrën se si duan të administrojnë dhe të luajnë futbolin. Danimarka ka lojtarë cilësorë si individ, të cilët mund të bëjnë mirë në klubet ndara, në për Europë, një mes fushor, një mbrojtës, Sulmus nuk po i përmend fare, se është një dramë më vete kjo. Pavarësisht se Bredvajt luante Barcelona, kjo mbetet një nga misteret më të mëdha pas të rekëndës të Bermudave të disa historive të tjera. Gjithsesi, danezët e bën lojën e tyre, deri diku më habiti trajneri Danimarkës për mënyrën, për atë mimikën e vetë, gjatë ndeshjes, ai kishte një portret fitimtari në atë që tregoi. Kalojmë tek Anglia. Edhe Southgate duke që ishte në presion, që të gjithë ishin në presion, Kane ishte shumë, kishte presion edhe më të madh sepse shirti kapitenit, sulmuesi kryesor, që prisnin të gjithë nga ai. Gjithë prisin nga ai. Sterling e tregoi veten shumë me vonesë, ose më saktësisht solli efektin që pritej prej tij vonë, por gjithsesi Anglia ja doli. Për të mirën e futbollit dhe për të mirën e këtij europiani, Anglia u kualifikua. Tani sa meritonte Danimarka, sa do të donim që ajo finalja për të mirën e Italisë ishte përballë danezëve. Jo, nuk ka lidhje me të mirën, ka lidhje me realitetin. Okej, okay, ishte një penalti që ishte shumë e dyshimt dhe është le të themi nga shumë personalitete të sportit anglez, është thënë që nuk ishte penalti. Pastaj kishim dy topa në fush në momentin që ishte aksioni penaltis. Pra një gjë e komplikuar që ishte diçka që të dyshor që Anglia tani u çua. Tani ta sjell pak këtë. Këtë pjesën e penaltis. Ndoshta nuk ishte penalti. Por këtë te kjo mund të ngulmonim në momentin që sistemi VAR nuk ekzistonte ende. Në momentin që përveç kryesorit janë dhe disa arbitra të tjerë që thonë se kjo është penalti, atëherë mbetet pak për të diskutuar, ose më saktësisht është e vështirë të bindësh opinionin e gjerë që katër burra gabuan për të interpretuar një episod. Pas sistem VAR nuk ishte penalti. Ndoshta nuk mund të ishte penalti në 99 ndeshje të tjera, por mbrëm u dha. Pjesa e dy topave në fush. Sistemi VAR të rritet për të analizuar një moment, një ndërhyrje, diçka. Në rastin se ai aksion do të ishte finalizuar me gol, do të ishte ripar nga fillimi. Dhe dy topat në fush do të kishin bërë diferencë, do të ndalej, nuk do të anuloj goli. Nuk okay, edhe aksioni mund të anuloj, sepse... Në momentin që analizoj goli, goli i shënuar, a i mund të anuloj. Në momentin që sistemi VAR u fut në loj për të analizuar rëzimin në zonë, automatikisht, duket e çuditshme kjo, por kjo është. Në atë moment, ata u thirë në aksion për të analizuar kontaktin në zonë, dhe kontakt pati, pavarësisht se Sterling me lejo ta them kështu u zhgrye nëpër këmbët e kundërshtarëve. Nuk e di, një nga kolegët e Zarës më mund të shikë kishte bërë një sadut që do të ketë e ka zili dhe Pipo Inzaghi. Atë po mo Pipo do ta kishte marrë më bukur se më bindshëm. Po gjithsesi me qira fjala a e dëgjove komentatorin turk që ngatroi Kjezër me Inzaghi gjatë 70% kohës? Kjo është kur shikon futboll në distancë 20 vjeçare. Do të thotë ke 20 vite pa parë futboll dhe ke zënë gjermë Inzaghi. Nëse sa për mos e ka pas për teatrin, më ka ngatruar me teatrin, ka lozu një periudhë ndoshta. Nuk e di, po di që kjo ndodhi. Tani kemi një Angli që më në fund mund të thotë bindshëm edhe më me kuraj dhe guximi it's coming home. Edhe një Itali që thotë it's coming Rome. Po tani
Italia përshtatet. Historikisht italianët kanë vjedhur të batutat dhe kanë përshtatur në interes të tyre. Titulli ona o homo Rom do shkojë, s'ka ku të shkojë tjetër, po është finalja më bukur e mundshme. Po si vajtën gjërat? Duke patur parasysh si shkuan gjërat, apo duke patur parasysh që Belgjika u eliminua nga Italia, sepse edhe Belgjika-Angli do të kishte qenë po kaq e bukur. Nëse kthehemi prapa, ndoshta Gjermania nuk e meritonte të shkonte deri këtu, pavarësisht se ka shumë tifozë Shqipërisë dhe të gjitha të tjerat. Italia e meritonte të shkonte deri këtu, pavarësisht se na tregoi dy fytyra të ndryshme gjatë këtij kampionati evropian, na tregoi një Itali që s'e kishim njohur, na tregoi edhe një Itali që na riktheu nostalgjinë e vuajtjeve të viteve më parë. Ishin të bukura edhe këto. Po jo, duhej për të rikthyer atë zjarmin e të qenit tifoz me një skuadër që ndonjëherë edhe e prish futbollin. Aktar, kemi këtë finale, Ervin, si të duket kjo përballje? Okay, është më bukur që mund të ishte natyrisht, po në fund kush do ta ngrej atë kupën? Sa i vështirë është para. Kelini apo Kane? Kelini apo Kane? Muam duket se është viti I Anglisë. Nuk e di si do të shkojë ajo ndeshje, sepse deri më tani kemi më korrigjon ndoshta nuk kemi parë një ndeshje, kemi parë vetëm një ndeshje të kurzuar nga kartonat e kuq. Një finale mund të kurzohet nga një karton I kuq dhe një skuadër mund të shfrytëzojë këtë situatë të mundshme. Shumë specialistë ose me çka më dëgjuar sa lexova deri vonë brëmë të gjitha të tjerat e shohin si një finale tipike. Një finale tipike është një finale e mërzitshme me shifra 0-0 në kohën e rregullt. Kjo është finale klasike. Por kam idenë që europian ashtu si nisi do të mbarojë. Do t'i hedh poshtë gjitha parashikimet dhe do të shohim një finale të bukur dhe me gola. Nuk e di pse. Kam këtë mendim sepse të dyja skuadrat e duan shumë, dyja skuadrat janë në tension maksimal. Anglia pak më tepër, Italia e do patjetër këtë titull kampion Evropë, që dy skuadrat kanë një jetë që po e presin. Kështu që nuk e di. E shoh English këtë. Okej. Unë e shoh. Unë e shoh në Rom, kështu që nisë. Jo, unë dua ta shoh në Rom. Por ti e di, siç pata frikë me Belgjikën, tani inshallah po më del frika në të kundërt. Ne duhet ndalim pak tek një tjetër kompeticion, cilin fakt e kemi lënë harres, është Kupa Amerikës Latine, një një spektakël futbolli. Besoj se këtu jemi dakord që le të themi është arti Amerika Latine, Brazili, Argentina, Kolumbia. Ne kemi një finale tipike atje, një Brazil Argentinë. Tani un jam dakord me ty që futbolli latin është spektakli, ai ka e gjithë atje. Kjo kur luhet në Kupën e Botës. Okej. Okay. Atje pastaj pastaj në tokën e tyre dhurojnë ndeshje të bukura por me episode. Duke patur parasysh nivelin e gjitha kombëtarëve të tjera, Brazil-Argentinë do të ishte normalisht që gjithmonë ka patur dhe surpriza dhe atje. Në një moment shfaqet Uruguay, në një moment shfaqet Paraguay, në një moment Kili, por Brazil-Argentinë, më bukur se kaq nuk mund të kishte. Një përballje mes Mesit që duhet me dorëmos ta marri këtë trofeun se përfundimisht do të ishte zhgënjim total në anën personale për të. Lojtarët, pavarësisht karrierës që arrin të bëjnë anë mban botës në për klubet ndryshme, në fund të ditës fanelën e kombëtarëve e kanë një ikonizëm vete. Kështu që Messi do të bëjë tifo për Messin që ta merr trofe edhe sepse në anën e Brazilit nuk ka shumë lojtarë të cilët për mendimin tim me atë që kanë dhënë do ta meriton. Brezi aktuali I Brazilit nuk meriton asgjë. Sepse tek e fundit figura kryesore është Neymar dhe ai nuk meriton asgjë. Kështu që do të ishte mirë për Messin. Nëse Messi do ta fitonte këtë trofe, do të bëhej shumë e bukur pastaj, do të ishte një dilemë shumë e madhe për të caktuar kush do të ishte fituesi topit të artë. Është mënyra e vetme që Messi të fitojë topin e artë në fund të këtij sezoni. Të ndalem pa këtu. Po. Jorginho. Po. Mendimi im është kandidati kryesor potencial 90% mundësi që ta marr sidomos nëse Italia e fiton edhe po e mori kampionatin evropian nuk diskutohet, ja dorëzojnë që tani. Por nëse do të kishim dhe Messin me të trofeun dhe Jorginho që nuk do ta fitonte europianin, atëherë do të ishte shumë e vështirë të ndaje se cili do të ishte lojtari që duhet shpallej më I miri. Gjithsesi si rall er mezi po e pres të finalet europiane mes Anglisë dhe Italisë, nuk fshe faktin që jam tifozi dyjave, historikisht tifozi Italisë, por prej një dekade diçka më tepër dhe tifozi Anglisë në të vetëm. Do të festoj, sidoqoftë shkoj. Por gjithsesi edhe do të mërzitem në fund sepse
që të gjithë ata atje I kam idhuj në mënyrën e tyre. Më bukur nuk mund të kishte. Do ishte më mirë që finalja të ishte përballë armiqve të gjitha korave për mua Gjermani. Por ja që është me Anglinë. Ervin, Trin ka marrë drejtet e Champions League për 3 vite arshme deri në vitin 2024 dhe vjen sezone shumë emocionuese. Dhe me që kemi Champions League dhe do kemi 3 vite biletën VIP, në tribunën VIP, në Trin. Tribuna juaj VIP. Si e pëtë u të ndije në Champions League? Një... E kisha pritur. Edhe unë, po jo në ato shifra, në ato munges loje, nuk e di. Jemi prapa. Jemi shumë. Për paras disa ditësh, në biseda, kështu, rrethet ngushta, mësova se parësisht për forcimeve, Kalaku, Seferi, gjithë tjerët, Teuta nuk mund të kishte forcën të përballi me një skuadër që duam zduam ne kam shumë traditë futboll, është e çuditshme. Kanë një tjetër disiplinë, janë gati për këtë raund. Ky raund I parë është ka qenë historikisht I sikletshëm për skuadrat shqiptare. Iq ose më saktësisht raundet e para, se nuk është se ka funksionuar gjithmonë që nga raundi I parë. Përveç në Tiranë që historikisht në periudhat e veta më të mira ka kaluar, përveç atyre viteve të Skënderbeut që duam zduam mbetën korniza e përfaqësimit të klubeve shqiptare në Europë. Tani kthehemi në identitet, edhe vjet Partizani, nuk është se shkëlqeu. 0-4 për dhe një histori që mbyllet. Diferenca është e madhe, nuk di ç'të them. Është e vështirë të komentosh një ndeshje që I thot të gjitha, sepse do të kisha shumë dëshirë të flisja dhe plot pasion për kampionët e Shqipërisë nëse të paktën do të kishin prodhuar garë, por u pa që disniveli shumë I madh. Nuk ishte gati Teuta për të tilla nivele, dhe nëse nuk ishte gati Teuta, nuk ishte gati asnjë skuadër superiore. Për këtë as Partizani nuk është sot? Po nuk janë, nuk ishte një vit, por duhet thënë kjo, nuk ishte një vit I zakonshëm, sepse nëse për skuadrat të mëdha pandemia ndikoi në një farë mënyre, duhet të themi që ato skuadrat të mëdha kanë organikën pa fund, kanë një autobus rezervë me vete. Nëse ekipe shqiptare? Ne e vuajm tani këtë pjesë. Sa edhe konë Champions Ligës, duhet të shtoj dhe të mbyllë këtu që shikusit do të shojnë në Trinë gjitha ndeshjet. Gjitha ndeshjet, absolutisht. Do të shojnë gjithë spektaklin. Do të përgatitim gjëra edhe më të bukura për 3 vitet e ardhshme, sepse çdo cikël do ato do një risita veta. Një prekje Por finale. Ajo që bën diferencën në fund të ditës është cilat janë skuadrat në fushën e lojës dhe këtë vit do të jetë një Champions League prallore. Mos e humbisni, nëse nuk keni bërë abonimin, abonohuni më vrap në Trink të ndjekni Champions League, por të pafund emisione, aktivitete të tjera kemi të pafund kampionate, NBA por dhe gjithçka tjetër. NBA për të fiksuar basketbollin është vitrina më e mirë e basketbollit. Ervin Nikolla, faleminderit edhe një herë. Faleminderit. Një ditë të mbarë dhe të shpresojmë që ky parashikimi jot mos dali.